Çfarë i thatë, çfarë i kërkua dje Zoran Zaevit? Për shembull, dy gjoksia të jetë ekspres. Ndryshimet në kodin zgjedhor të bëhet sa më shpejt. Dhe çfarë tha ai për të dyja? O, është i interesuar edhe ai për ta zgjedhur atë punë. Pranon që të bëhen ndryshime të tilla, të kemi lista të hapura zgjedhore, të kemi zhvillimet ekonomike në të gjitha rajonet, biseduan edhe ekonomistët tonë na dhan çfarë konkretisht të bisedojmë. Biseduam si të ndryshojmë emrat e rrugëve nëpër komunat ku jetojnë shumicë shqiptare, imagjinoni në Gostivar, qendra quhet Marshall Tito, s'ka lidhje të bën shumica e të rinjve dhe s'din nuk e din se çfarë përfaqësojnë. Edhe aty, domethënë kishim pajtueshmëri në shumicën e gjërave të cilat i biseduam. Kjo ishte ajo që e biseduam për 90 minuta me zoti Zaev. Domethënë zoti Zaev, megjithatë që publiku ta di, pranoi një pjesë të këtyre absolutisht bile edhe i afatizuam. Ato tamam cilën kohë duhet të realizohet që të krijojmë një besim të mirëfillse në të ardhmen do funksionon ky koalicionim. Në qoftë se funksionon mirë, pse mos ketë edhe bashkëpunim edhe